Zoti Ministër, faleminderit fillimisht për kohën tuaj. Faleminderit për ftesën. Atëherë, Milan Radojčić ka pranuar sot se ka organizuar sulmin në Banjsk. Si e komentoni këtë veprim të tij dhe a mendoni se ka vepruar i vetëm në përgatitjen e sulmit ashtu siç ka thënë? Absolutisht nuk është e vërtetë. Milan Radojčić ka pranuar një fakt pasi që tashmë është dëshmuar pjesëmarrja e tij në këtë sulm terrorist. Por të gjitha faktet tregojnë që Milan Radojčić nuk ka vepruar kokë më vete, nuk ka punuar vet. Ai ka qenë në vazhdimësi i mbështetur nga Aleksandar Vučić, qeveria Serbisë dhe gjithë instrumentet që ai shtet ka. Ne e dim shumë mirë se ai ka qenë jashtëzakonisht i afërt me Aleksandar Vučić, prezidentin e Serbisë, i cili ka qenë ministri propagandës në kohën e qeverisjes të së Miloševićit dhe edhe pse është prezident i Serbisë, vazhdon të jetë edhe ministri propagandës. Tendenca tyre është tash që disi të minimizojnë presionin ndaj Serbisë duke dashur që ta lokalizojnë fajtorin. Fajtori dihet, ai është Aleksandar Vučić, dhe idet e ti ekstremiste në raport me gjithë regionin, jo vetëm me Kosovën. Sasia dhe llojet armatimeve të cilat janë zënë me 24 shtator në Banjsk, është e pamundshme që të mblidhen nga një individ, edhe në qofë sa është jashtëzakonisht i fuqishëm si që është Milan Radojčić. Ka armatim ushtarak, ka armatim të prodhimeve të vitit 2021-2022, gjë që të regon se nuk janë mbetje të luftës së viteve 98-99, apo dhe më herët në Balkan, por janë armatime të dalura drejt për drejt nga magazinat e ushtrisë së Serbisë, me çfarë ne edhe kemi dëshmu duke prezentuar dokumentet të cilat i kemi zënë, ku bëhet pranim dorëzimi i këtij armatimit. Po ashtu nuk është rasti i izoluar, me qenë se armatimet e ngjashme me seri prodhimit të parafërta ne kemi zënë edhe më herët në Zveçan, me 23 qershor, pastaj edhe me 7 gusht dhe me 5 shtator, qoftë në Zveçan, qoftë në Mitrovicën e Veriut. Të thotë, ka qenë një plan mirë i organizuar, detajisht i përpunuar, i cili ju dështoj falë vendosmërisë, gatishmërisë për sakrificë dhe profesionalizmit të policisë Kosovës, por plani ishte shumë i madhë, Vučići është i përfshirë, është edhe qeveria Serbisë e përfshirë, si që duket edhe vetë Rusia është e përfshirë në këtë skenar. Cilët do t'jenë hapat e ardhshëm të Kosovës pas daljes Radojčićit sot? Ne do të vazhdojmë që të hetojmë këtë sulm në detaje, të identifikojmë të gjithë terroristët të cilët kanë marrë pjesë në këtë sulm, të hetojmë gjithë hierarkinë e këtyre dy organizatave që ne tashme kemi shpallë terroriste, Severna Brigadës dhe Civil Nazashtites, por edhe të dokumentojmë lidhjet e drejtë për drejta të qeverisë së Serbisë. Në të njëjtën kohë, ne do të kërkojmë nga Serbia, pa tjetër përmes partnerve tonë, që të gjithë të plagosurit që kanë arritë të ikin nga Kosova, por edhe ata të cilët kanë ikë nga Kosova pa dëmtime, ti dorëzohen drejtësisë së Kosovës, duke qenë se vetëm kështu ne realisht mund të sillim në një normalizim të situatës në Kosovë. Po ashtu do të kërkojmë që të gjitha inkurzionet apo agresionet e Serbisë të ndalen një herë për gjithmonë, përfshi edhe tërheqjen e ushtrisë nga afërsia e kufirit tonë. Bendojmë se ka rreziqe, ne po jemi vigjilent, po përgatitemi që të përballemi dhe të përgjigjemi suksesshëm çfarë do lloj sfide, duke qenë se kemi përvoja tashmë jashtëzakonisht këqija, qoftë me Serbinë, qoftë me presidentin e saj Aleksandar Vučić. A do të kërkoni ekstradimin e Radojčićit dhe përfshirjen e komunitetit ndërkombëtar në këtë mes, marrë parasysh që Kosova dhe Serbia nuk kanë marrëveshje ekstradimi? Po, patjetër. Do ta kërkoni? Dhe jo vetëm.
të Radojçiçit dhe jo vetëm, të gjithë atyre të cilët kanë qenë të përfshirë në planifikimin dhe realizimin e këtij aksioni terrorist. Bazuar në informacionet që mund t'i ndani me ne, sa njerëz janë të përfshirë në hetimet që po bëni? Në fillim është bë fjalë për, apo është menduar se ka dikur 30, mes 30 dhe 40 terroristëve, tashmë mund të themi se numri është më i madh, që dëshmon suksesin edhe më të madh të policisë Kosovës. Policia Kosovës ka qenë edhe me numër më të vogël, edhe me armatim më të dobët se sa ky grup terrorist, por ja ka dalë që pas humbjes fillestare të jetës së rështirit Afrim Bunjaku, pas përfundimit kësaj prite, themi, ja ka dalë që gjithë ditën të realizoj një betejë të sukseshme, për cilën ne po marrim përgëzimin nga gjithë alatët tonë, dhe të mund këtë grup terrorist, por numri është i madhë. Është tashmë mund të themi se është mbi 10. A keni pasur ndonjë kontakt me policinë e Serbisë ose me agjencinë e informacionit dhe sigurisë atje pas sulmit në Banjsk? Jo, nuk kemi pasur ndonjë kontakt, ne mendojmë se ata janë të përfshirë drejt për drejt. Njërin ndër të vrarët është ish trupruje e Aleksandar Vulinit, i cili është kriju i agjencisë të inteligjencës së Serbisë, i cili në të njëjtën kohë është në listë në zezë të Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë të Madhe. Të thotë, jemi në një situatë paradoksale, kur ti realisht ke të bësh me figurat të cilat, jo vetëm se janë kriminel, por janë edhe të sankcionuar nga bota demokratike. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se do të hetojë vrasjen e policit kosovar Afrim Bunjaku. Cili është komenti juaj? Po si do të hetojë ai vrasjen kur shpalli 3 ditë zije për vdekjen e terroristëve gjatë sulmit të tyre në një shtet sovran. Do të thotë ky grup terrorist vrau policin në detyrë, në pritë, nuk ishte Afrim Bunjaku nuk ishte pjesë e betejës, ai u vra në prit, në momentin e parë të arritjes patrullës sonë policore për të hetu lidhur me barikadën që këta terrorist kishin vendos, dhe ai politikisht po i mbron këta shpalli ditëzije, nuk është duke i arrestuar terroristët të cilët janë kthyer në Serbi, prandaj nuk i besoj saj qasje cinike të presidentit të Serbisë, ku thot se ai do të hetoj vdekjen e policit, ai po mundohet që të zbus realisht këtë presionin që mund t'i vije apo duhet t'i vije nga bota demokratike. E përmendet edhe më herët se po hetoni përfshirjen e mundshme ruse. Çfarë prova keni mbledhur deri më tani? Po ne në një nga veturat janë 24 veturat të terenit, të cilat janë zënë në këtë fshat të mbushura me municion dhe materiale. Në një nga këto vetura kemi gjetë materiale ruse, po ashtu janë edhe dy motor katër rrotësh për terenet vështira, prodhim i Rusisë, të cilat ju ndën donacion ushtrisë së Serbisë, dhe ka dhe informata inteligente për përfshirjen e elementet të cilat janë drejt për drejt lidhur me Rusin. A keni identitetin e ndonjë rusi të përfshirë, që dyshohet se është i përfshirë? Ne në vazhdimësi po punojmë në identifikimin e gjithë këtyre terroristëve. Është fakt se disa prej tyre nuk kanë komunikuar me pjesëtar tjerë të grupit dhe në asnjë moment nuk kanë hequr maskat nga koka e tyre. Kjo na bën shumë për të dyshuar në këto individ, por unë besoj që shumë shpejt njësi tona të specializuar atë policisë Kosovës, por edhe të agjensisë Kosovar të inteligjencës, në bashkëpunim me alatët tanë do të identifikojnë edhe të ata. Dyshoni se janë mercenar apo hetimet janë vazhdim? Unë
Të them të drejtën, nuk besoj shumë në mercenar, në kuptimin e pagesave. Ky është projekt politik i Serbisë dhe Rusisë dhe ata shfrytëzojnë struktura të besuara të tyre. Do të thotë, ne jemi dëshmitar se në Nish ka një qendër tinse humanitare ruse, e cila dihet botërisht se është qendër inteligjence ku ata përmes cilës ata përgjojnë gjithë rajonin dhe në të cilin ka dhe ushtrime të ndryshme qoftë për inteligjencë, qoftë për veprime në teren dhe besojmë se edhe kjo qendër është e përfshirë në këtë sulm. Thate dhe më herët se ka rrezik për shkallëzime të reja. Çfarë jeni duke bërë për të ulur kërcënimet e tilla? Po, pa tjetër se vrihen shenja të grumbullimit edhe të forcave ushtarake, por edhe të grupeve të ndryshme për rreth kufirit të Kosovës. Ne në vazhdimësi jemi duke bashkëpunuar dhe u koordinuar me Euleksin dhe Këforin si përgjegjës të dytë dhe të tretë për sigurinë në Kosovë. Po ashtu jemi duke u konsoliduar si policie Kosovës në mënyrë që çfarë do veprimi agresiv ndaj Republikës Kosovës i çfarë do lloj përmase të marrë përgjigjen e duhur. Si e komentoni vendimin e NATO-s për të shtuar praninë e forcave të KFOR-it në Kosovë? Kjo është e mirë se ardhur. Ne kemi kontakte të vazhdueshme me udhëheqësit përfaqësuesit e NATO-s. Ne po ashtu kemi kërkuar patrullime të përbashkëta të vijës kufitare mes Kosovës dhe Serbisë. Ju e dini shumë mirë se kemi një vijë shumë të gjatë të kufirit që në ndonë këto dy vende, po ashtu dhe tereni është gogja i vështirë, na duhet edhe të kemi edhe pajisje të veçanta për të vëzhgu çfarë do lloj lëvizje në rreth kufirit, dhe kjo është, mendoj se është lajmi mirë. Dhe cili do të ishte një mesazh juaj për qytetarët në veri të Kosovës? Po, qytetarët në veri të Kosovës vazhdimësi marrin mesazhe pozitive nga qeveria Republikës Kosovës. Do të thotë, këta qytetarë janë shtetas të barabartë në vendin e tyre të Republikës Kosovës. Dhe institucionet e Republikës Kosovës janë aty për të shërbyrë dhe mbrojtur ata. Kjo u dëshmua edhe me 24 shtator, kur ne kishim një betej shumë intenzive me terroristët, por në asë një moment, asë një qytetar ju një civil, asë nuk është rezikuar nga ne, asë nuk është dëmtuar, e për më shumë nuk kemi edhe ankesa nga këta qytetar drejtuar sjelljes zyrtarve tanë policorë. Leonit ju t'ju përmend edhe një fakt, se UNDP ka bërë një vlerësim të besueshmërisë të qytetarëve ndaj policisë Kosovës në atë zonë, në fakt ka bërë më shumë se një, në kohën kur ne kishim policë të ish strukturave paralele të integruar në policinë e Kosovës, do të para dorëheqjes tyre, para dorëheqjes së 547 policëve, besueshmëria në policinë e Kosovës në atë zonë ka qenë 15%, për dallim prej pjesës tjetër të Kosovës. Tash është bërë edhe një matje po ashtu nga UNDP-a dhe besueshmëria është rritë për 33.8%. Do të thotë është më shumë se dyfishuar besueshmëria e qytetarëve në ato katër komuna veriore drejt policisë Kosovës. Unë jam i bindur që kjo besueshmëri do të rritet, për shkak se edhe bashkëpunimi me qytetarët atje është duke u rritur në vazhdimësi. Zoti Ministër, faleminderit për intervistën. Faleminderit për ftesën.